komplekse që i është konfiskuar botës së krimit në Vlorë është kthyer në qendër pushimi e trajnimi, jo vetëm për efektivët blu të policisë së shtetit, por edhe policisë së Kosovës. Bëhet fjalë për një objekt mbi 3000 metra katror, te i cili ka përfunduar investimi mbi 80% dhe ka një trull rreth e qark rreth 2000 metra katror. Për ministrat e brendshëm të dy vendeve, kjo është një mundësi akoma më shumë për bashkëpunim intensiv. Dhe me shijuni çik pushim. Po, po, po. Jo vetëm aksionet përbashkë këta kundër krimit. Edhe vem bashkë, edhe punonjësit e policisë së Shqipërisë, edhe punonjësit e policisë së Kosovës, që bëjnë edhe bashkëpushime, po bëjmë trajnime, bëjmë kurse, gjatë dimrit bëjmë kryesisht kurse trajnimi, vinë punonjësit e policisë së Kosovës. Hapësira e ndërtimit është një prej pasurive të konfiskuara në kuadër të luftës kundër krimit dhe korrupsionit, të cilat me ligj vendosen në përdorim të institucioneve shtetërore. Është rënë dakord që dy vendet të bëjnë këtë investim të përbashkët, ku përveç mjediseve të pushimit dhe studimit, të ketë edhe funksionet të tjera në kuadër të angazhimeve policore kundër trafiqeve.